edhe tekstet e ligjit, po? Ka pasur pikë synim pikërisht këtë gjë, se të shpjegojmë parantezë. Ka dy mënyra, se si një shtetas shqiptar i dënuar Itali, që ndodhet këtu në Shqipëri, për të mos e vuajtur dënimin. E para, o duhet ekstraduar, shkon i dënuari tek vendi ku është dhënë, tek gjykata ku është dhënë dënimi dhe duhet ta vuajë atje, pra shkon nga Shqipëria në Itali dhe të kujtoj këtu që marrëdhënia që kemi pasur ne, marrëveshja bilaterale me Italinë, parashikonte pikërisht edhe këtë gjë, si në asnjë rast tjetër, që edhe shqiptarët do duhet shkonin në Itali, rruga e parë. Dhe rruga e dytë është, nëse nuk shkon, do duhet vi vendimi penal dhe ta vuajë dënimin në Shqipëri. Madje për interesin tuaj edhe besohet gazetarëve. Marrëveshja që kemi pasur ne me Italinë ka qenë e tillë. E papar në njëherë. Për aq kokra vitesh, muajsh dhe ditësh dënimi që ke marrë në Itali, po aq do të konvertohen edhe një në Shqipëri. Pyetje Alibej, sepse ka ndodhur, një pyetje Alibej. Ka ndodhur që edhe konvertonin vendimin, edhe i reduktorin. Ju keni bërë publik vendimin e 2012-s, vendimin e formës prerë. Po, po. Sot, policia shqiptare mund shkoj të ndaloj zotin Gjafë,